pse ne shqiptarët nuk e marrim fajin mbi vete, ja hedhim fajin të tjerëve, jemi të ndrydhur. Nëse mund ta përmbledhim, janë shumë e shumë arsye. Po. Janë arsye psikologjikë, arsye ekonomike dhe kuptohet sociale dhe historia jonë. Unë do përqëndrohesha si një psikoterapiste që janë tek arsye psikologjike në kuptimin. Ne shqiptarët kemi një nivel të lartë të vetëmbrojtjes, po. Truri ynë, edhe gjithçka që po flas mund të jetë komplete pa vetëdijshme për ne. Po. Dhe nuk kam asnjë nivel gjykimi, unë jam vetë shqiptare dhe jam vetë përfshirë në këtë gjendje subkoshiente që ne përjetojmë. Historikisht ne kemi qenë një popull që duhet të mbrojmë veten. Pra, duke qenë që ne kemi qenë një popull që duhet të mbroheshim, në fakt të mbroheshim në një nivel që nga ka lënë e mendoj një traumë kolektive. Okay. Dhe kur kthejt në një traumë, atëherë ajo fillon të pasqyrohet në mënyrë shumë të padashur në gjitha, në rast të parë për një kohë shumë gjatë dhe në të gjitha aspektet e jetës. Në një nga, në fakt, intervistat që kemi dhënë dikun televizion, kur kam qënë me vajzën, dhe ka qënë një nga thënjet që shumë të rinj shqiptar kanë janë intriguar dhe na kanë pyetur. Kejti duke mos e ditur pse Shqiponia në flamurin ton ka dy koka. Dhe në një moment të saj të thellë meditimi, më thellë se meditimi, del, dhe fakt ka qënë vask, edhe del, edhe thotë, Shqipëria ishte në vëmendjen e saj se ne duhet vinë në Shqipëri në konferencë të flisnim. Dhe tha, e di çfarë më ka ardhur në vizionin e qartë dhe zëri Shqiponjës. Unë nuk jam me dy koka. Pse më keni bërë me dy koka? Unë jam me një kokë. Por nuk ka nevojë të mbroheni më. Ka qenë literally fjalët dhe pa. Vizionet. Pra, kjo shpjegon që ne gjithë jetën kemi qënë duke parë majtas dhe djathtas. Dhe në atë moment e kisha filluar të kuptoj, dhe kuptoja, po kur kam studuar dhe jam licensuar më vonë neuroshkencën dhe në njërën si punon truri ynë, kam kuptuar që truri për ynë i një njeriu të jetë në një gjendje të tillë që është vazhdimisht në fight and flight, apo në një gjendje mbrojtje do të thotë gjithë sistemi nervor. Gjithë sistemi nervor është në gjendje të pabalancuar, i çrregullt. Kjo ndikon në anën emocionale, kjo ndikon në kush je ti. Nuk mund të jesh kur vetja nëse nuk je i lirë. Dhe shenja e parë, dhe unë dua të kap atë esencën, pavarësisht që ka shumë arsye të tjera pse nuk jemi, por esenca është pikërisht kjo, që në mendja jonë ka krijuar një traumë kolektive dhe një individ të ndryshëm, pastaj do shfaqet në formë unike në varësi të udhëtimit të tyre unik, rrethanave të tyre, të asaj që unë e quaj kontrata e jetës. Do shfaqet në forma të ndryshme, por thelbi është aty që ne jemi gjithmonë në gatishmëri se mos dikush po na sulmon, dikush po na përgjon. Është krijuar kjo gjendje dhe sigurisht që për të njeriu, për të vetëmbrojtur, është një instinkt natyral, është një mekanizëm mbrojtës brillant që njeriu e ka. Nuk ka asnjë gjë gabim me atë. E kanë kafshët, e ka çdo specie, çdo qenie e gjallë. Ndryshimi është që ai mekanizëm operon në momentet caktuara, nevojitet në momentet caktuara dhe për kohë të caktuara. Nuk mund të jetë në mënyrë konstante si kthehet tek njeriu.